Nëse Lanik gjatë një takimi me emigrantët Niko Peleshi dhe kandidatët e Partisë Socialiste për qarkun e Korçës kanë prezantuar programin e tyre, duke i kushtuar vëmendje adresimit të problematikave të emigrantëve. Peleshi ka falendëruar emigrantët për kontributin e pamohueshëm që kanë dhënë në Shqipëri, ndërsa i ka cilësuar si një faktor të rëndësishëm për vendimarrje. Duke i vlerësuar emigrantët si një model për qeverisjen e mirë, Niko Peleshi është ndalur tek reformat e ndërmarra, të cilat sipas tij çlirojnë mundësi, por kanë edhe kosto, ndërsa ka vendosur theksin tek ligji identifikimi dhe regjistrimit e emigrantëve. Sipas Peleshit, ky ligj është një hap konkret që do t'u sjellë atyre lehtësi nga taksat vendore, por edhe nga çështjet e tjera më komplekse. Në rast se do ta kryejmë me sukses regjistrimin e emigrantëve në gjithë botën, do t'i japim mundësinë vetes qeverisjes të hartojmë politika në mbështetjet e emigrantëve. Ka shumë pa ju këtu që edhe këtu më takuar në yrje, që pakuajnë taksa vendore pa jetuar fare atje. Por bashkia nuk i ka identifikuar në mënyrë zyrtare emigrantët. Regjistrimi i emigrantëve do të japë mundësinë të lehtësojmë nga taksat vendore. Do jeni të identifikuar, kështu që bashkia apo qeveria me vendime dhe ligje të posaçme do nuk do t'i karkojë emigrantët me taksat të përdorimit të qytetit kur ata nuk e përdorin qytetin. Politika për sa i përket pronës, taksave ndryshme, pensioneve, janë shumë të lidhura me ligjin e regjistrimit dhe identifikimit të emigrantëve. Kandidatët për deputeti kanë ftuar emigrantët që në zgjedhjet e 25 qershorit të votojnë Partinë Socialiste me qëllim që projektet e nisura të qeverisë Rama të vijojnë të shtrihen në të gjithë vendin.